Në nëntor të vitit 2023, vendi u trondit nga një vrasje rëndë që ndodhi në Prishtinë, ku viktima ishte një grua e cila më pas u identifikua që ishte Liridona Museli, Ademaj. 30 vjeçaria u vra derisa ishte në veturë me bashkëshortin e saj, Naim Museli, i cili më pas rezultoi se ai ishte i përfshirë në vrasjen e saj, duke ngritur kurth për të dhe duke pagëzuar njerëz për ta vrarë Liridona Ademajin, gruan e tij. 9 muaj pas vrasjes, prokuroria themelore ende nuk ka ngritur akt akuzë për Naim Murselin dhe dy të dyshuarit të tjerë, të cilët janë duke u mbajtur në paraburgim që nga koha kur ka ndodhur vrasja. Tre të dyshuarit po mbahen në paraburgim në burgun e sigurisë lartë. Prokuroria themelore në Prishtinë, në një përgjigje me shkrim për Telegrafin, ka thënë se rasti ende është nën hetim. Lidhur me pyetjet tuaja, ju njoftojmë se rasti në fjalë ndodhet ende në hetim. Për këtë shkak, nuk mund të ndaj me ju informatat të tjera derisa në një fazë tjetër, ka thënë zëdhënësja prokurorisë themelore në Prishtinë, Laureta Ullaj. Liridona Ademaj, pas vetës ka lënë dy djem, vrasja e saj kishte nxitur reagimet të shumta në shoqëri. Naim Murselin, ndryshe ishte figurë e njohur në Kosovë. Ai për një kohë kishte punuar si këshilltar politik i kryetarit të Aleancës Kosovare, Begjet Pacolli. Dosja prokurorisë. Disa orë para se të vritë Liridona Ademaj, i dyshuari për rastin e organizimit të vrasjes së gruas së tij, Naim Murseli ishte takuar me të dyshuarin kushtrim kokolla, duke i thënë, sot duhet të kryet kjo punë, duke aluduar në vrasjen e Ademajt. Sipas dosjes së prokurorisë, takimi kishte ndodhur në një qendër në Gjakov në orën 9:30 minuta në mëngjes. Ky takim kishte ndodhur si rrëdhoje një takimi rreth një javë para natës kritike, ku Murseli kishte treguar kokollës lidhur me problemet bashkëshortore që është duke pasur me të ndjerën. Kokolla ishte munduar t'i bëjë zgjidhje Murseli duke i thënë, unë ta zgjidh këtë punë, thuhet në dosje. Naim Murseli i ka treguar të pandehurit kushtrimit për problemet e tij bashkëshortore me tani të ndjerën Liridona Murseli. I pandehuri kushtrimi ka thënë, unë ta zgjidh këtë punë. Kështu, të dyshuarit kanë skenuar një aksident të klabitjes nga i cili kishte rezultuar më pas në vrasjen Liridona Ademajt. Sipas vendimit të gjykatës, kushtrim kokolla, Naim Murseli së bashku me Granit Plavën ishin takuar në një pomp të derivateve, ku Plava i kishte treguar të dyshuarve se merret me gjithçka. Pas këtij takimi, Naim Murseli kishte kërkuar numrin e telefonit të grafik Granit Plavës nga kushtrim kokolla, i cili kishte dhënë numrin. Sipas dosjes, Murseli i kishte thënë kokollës se do të angazhoj një takim me Dorasin, që në këtë rast, si pas prokurorisë, dyshohet të jetë Granit Plava. Si pas kërkesës për caftimin e masës së paraburgimit, Naim Murseli me qëllim që të privohet nga jeta bashkëshortore e ti, është marrë vesh me të pandehurin Granit Plava për të kryer këtë akt makabër. Si pas dosjes, Naim Murseli kishte siguruar armën dhe i kishte pajisur në armë Dorasin dhe kanë skenuar një grabitje, një skenimi cili kishte ndodhur të mërkurën e 29 nëntori të këti viti, rreth orës 20:25 minuta në rrugën Dali pa Elqishi. Si pas dosis, derisa Naim Murseli me bashkëshortën dhe dy fëmijët ishin në makinën e tyre, pa pritmas del para veturës, i dyshuar i Granit Plava, me mask në kokë dhe revolën në dorë, ku si pas marveshjes paraprake i pandehuri Naim Murseli, me fëmijët ka dalë nga vetura dhe është larguar nga vendi i ngjarjes. Kinse për të ikur ndërsa në vetur ka mbetur tani e ndjera Liridona Murseli. Ajo nuk ishte arritur të dalë nga vetura pasi dyshohet se ishte qëlluar në pjesën e qafës me një plumb duke mbetur e vdekur në vend. Krejt skenim si pas dosis së prokuroris ishte bërë pas një pretendimi në shumën prej 30.000 euros që Murseli kishte bërë Plavës për kryer në këti veprimi. Binaim Murseli në rëndon vepra penale e vrasjes së rëndë në bashkëkryerje, kushte për Plavën në rëndon vepra penale e vrasjes së rëndë dhe armbajtjes pa leje, ndërsa për kushtrim kokollën marrveshja për ta kryer veprën penale të vrasjes së rëndë.